Mjeshtri Malli i Kongës Qytetare Bujar Çamili sjellë recitalin e tij të rrallës në Pallatin e Koncerteve në Tiranë. Me 20 maj, mes shumë të ftuarve të muzikës dhe humorit, ai ngjit në këtë skenë 18 hite, nga të cilat pjesa më e madhe vjen nga repertori përzgjedhur dhe tetë i larmishëm i Kongës Qytetare Shkodrane. Duke pas parasysh sepse Bujari vazhdimisht ka dhënë këngë të reja, këngë të bukura ku i kanë pëlqyer publikut, kjo tregon se edhe publiku i atnaqëm që do vi, do të dëgjoj patjetër prap këngë të reja, vë sidomos do të dominoj kënga popullore shkodrane, ku në 18 këngë do të jenë 12 do të jenë të këngës tradicionale të këngës shkodrane. Vetëm nga Shkodra do të jenë të prënishëm mbi 1000 spektator, por Bujari nuk heziton të premtojë se edhe në qytetin e tij të lindjes dëshirën për recitale ka të madhe, por salla e vogël e Migjenit e privon në këtë nismë. Salla do të jetë plotë për plotë. Ajo që më bën më shumë përshtypje është se një spektator shumë i madh do vijë nga qyteti i Shkodrës, rreth gati 1000 vet. Dhe kjo nuk është pak. Koncertin në Shkodër un kam shumë dëshirë ta bëj, sidomos në këtë teatr ku jemi tash, ku unë jam rrit. Po problemi është sepse ka një spektator të vogël salla, rreth 400-500 vende, që duhet t'japësh shfaqje paktën një javë ose 7 ditë rresh të marrësh atë spektator që i ke në Pallatin e Kongreseve. Mysafirët në këtë mbrëmje do të jenë të shumtë, ashtu si edhe surprizat. Krati do të interpretojnë këngëtarët Shkencën Jetishi, Mateus Froku, por nuk do të mungojë as humori brillant i mjeshtrave, Zyli Hamiloti, Besnik Çinari, Drande Gjaj, Muhamet Çekini e të tjerë. Është mirë për ne mos shfaqjes gomari i babatasit për një sukses të jashtëzakonshëm, të rëndë që unë për vedi nuk e kam prit. Nuk e kam prit aqë shumë. Shkodra edhe i herë shkon me koncertin e Bujar Çamilit. Kena edhe parodistët e vlorë, që jo vetëm që janë aktorët shkëllqyshëm, po janë edhe njerë shkëllqyshëm. Edhe Muhameti është përgatit me dronën, unë me Zylin, edhe aj Bes Kollaku, Gjini, si të e një portokallis, dhe t'i napin pa tjetër knajsi i këti spektakl. Ty pa për juën e gjatë të Bujarit në skenë dhe sukseset e vazhdushme të tia dherë në hitet e fundit. Pjesat që është tradicionale shkodarane, ose kangës qytetarë shkodarane, ose kangës të re shkodarane, normalisht do kangëtarë të umështetë edhe në këtë pjesë e ka suksesin e garantum, sëpse janë kangë që janë e kanë rezistu viteve, janë kangë të shkru me nga autor shumë të mirë. Mbrëmjen e 20 majit, Pallati Koncerteve do të mirëpres bitbilin e këngës qytetarë shkodrane në një show që do të mbes gjatë në memorien e spektatorit.